Përshëndetje. O Andi, mirë mëngjes, Andi. Mirë mëngjesi, ju dëgjojmë vëmendje. Përshëndetje, na ke mungur shumë. Na ke mungur shumë. Faleminderit, edhe ju më keni, edhe ju më keni munguar, po thjesht janë kështu disa ditë pushimi që besoj ka nevojë çdo kush. Më thuaj, më thuaj. Faleminderit. Faleminderit. Tani plaku do të sot ja dy llafe. Patjetër. Më dëgjon? Ti ju dëgjoj shumë mirë, jep. Më dëgjoj shumë mirë, po. Më dëgjoni ju se ata të tjerët, dëgjoj. Më dëgjoni ju se ata të tjerët politikanët nuk kanë pse ta dëgjojnë se janë që të gjitha gjën të popullit shqiptar. Po, ja, ju dëgjoj, ju dëgjoj. Derisa shitën Sazanin 58 km katror, shitën gjatrën e Lezës, po shesin ujin e kaltërt, edhe i ka lënë këtë popull në ditë hallit. Po punon tokë me gomarë fshatarja tje të vend, njerë të fshatë, në qa lahe të i fshatarja tje, ku e ka mjekun, ku e ka i fermierin, ta një kërkojnë të përdojnë prapë armë, ato armë që patë më neven, i mori Deli Gjorgje i shiti, përse logo i ku e pasër i kontare, ka rrugë, shërë dhe kopës e spitale këtë popull, po më vete më vretë, ku e shtetë të këtu, më vete i këtë i familjen e mbytë në ujë, se punë një domatës prishur, vete i tjedri, vete i vretë rrugë e le pirkë ati në rrugë, vetë ai tjetri vetë gruan me spatët. Ku është ky shtet? Ku është kodi penal diktaturës proletariate që shteti të mbrojë të drejtat e kombit vet? Prandaj ata janë të shitur. Ne patëm pasurinë, i patëm zinat kombinatet, e kanë ndërtuar unë kombinatet. Ne ka rozdruri Shqiprinë, edhe shitën të ta gjendët. Në fund fare i kanë vetë edhe zjarë Shqipërisë për e tjetë. Zotrim, gjithësësi... Ta keni premisionin, po ta ketë parasysh, zdo njeri që është në detyrë për të mbrojtur drejtat e kombit shqiptar. Dakor. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Zotria e mbylli mendimin, por le të themi pyetjet e diskutimit shtrohet është, okay, dakor. E kuptoj se gjithsesi mund të flas për atë që ka ndodhur pas 90-s e deri më sot. Por tashmë që është një vendim, po bëjnë inspektime të tjerë. Si e gjykoni diçka të tillë, pra që po kujtohen për zhvilluar industrinë ushtarake deri tjerë, çfarë mund sill, kush mund punojë, si qysh tek. Gjithmonë në mendimin dhe optikën tuaj. Përshëndetje.